Parlamenti i Republikës së Shqipërisë miratoi me 101 vota pro dhe 1 abstenim rezolutën e mbështetjes të autoriteteve të Kosovës, duke dënuar ngjarjet e 24 shtatorit dhe duke mbështetur përpjekjet për hetim ndërkombëtar. Pas 5 orë debati, u paralajmërua vota kundër e Kreshnik Çollakut që kërkoi interpelancë me Ramën. Ky tekst me tre fjali, rezolutë e kuvendit Parlamentit Shqipërisë, pra të çfarë ndodhi në Kosovë, mua më thyen dhe votën time pro nuk do ta ket. Gjithë seanca nisi me interpelancën e kryeministrit Rama, i cili në një fjalim 90 minuta tregoi para deputetëve gjithë spektrin e qëndrimeve të tij dhe të qeverisë për situatën në Kosovë. Me kryeministrin aktual të Kosovës kam divergjenca botëkuptimore mbi mënyrën se si arrihet tek qëllimi i përbashkët kombëtar. Kosova sot po rrezikon ta humbasë shansin historik që i jep plani franko-gjerman, se ne nuk bëm një gest konsumi të brendshëm elektoral. Si që janë prej kohësh tani më dhe fatkeqësisht, e them me keqardhje, një sër gjeshtesh të qeverisë në Prishtinë. Në 5 orë debat, palët u ndanë në opinionet dhe vlerësimet për reagimet ndaj Kosovës. Ne kemi dështuar pasi kemi folur të gjithë me shumë dashuri për Kosovën. E kur vjen puna për të vepruar në interesin e saj, për herë kemi qenë zënë që ta bëjmë atë çfarë thot partia. Kosova mbetet projekti madh, sovraniteti dhe integriteti territorial i saj. Një çështje të mbyllur në mënyrë përfundimtare, ndryshimin e kufive e hapi në takimin e parë kokë për kokë me Vučićin. Nga i takim gjersot janë bërë 13 takime, publiket, fsheta e tjere tjere, në të cilat ka patur vetëm një çështje, ndarja Kosovës. Rezoluta e Kosovës nuk mjaftoi për të mbajtur gjatë konsensusin mes partive, pasi rikthimi i votimit ligjeve që mbetën nga seanca e shkuar, e zbriti opozitën sërish në foltoren e kuvendit. Mbyllet votimi,